Apo, thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, fa inna rizqa Allahi la yasuquhu hirsu harisin, sepse rizkun e Allahut nuk e sjell zelli i punëtorit. Dikush se i jep zor, si veç i ka me morë ma shumë. A nuk kemi vëzë sot kohën e teknologjisë? Punon njani 10 saat, këputët të punu. Me dukme ai tjetri, merë pare sa ka me morë kita nimrin. Një ditë. A nuk ka njerëzit miliarda që ki edhe 50 herë mund gjallë mu këthije me qatë zanat që ka e ka kur që të parës unë i batë? Po, që i bije se furnizon kush. Njeri hin në internet dhe i ban milionat. Ky tjetri 60 vet i ka bot, natë të dit ka punu, s'ka mujtë mi ba ato pare. Për çfarë arsye vëllezër? Sepse thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, kur ti jep zor, s'do me dhanë se ta bërë riskun. Ka thënë alayhi salatu wassalam, wala yaruddu anka karahiyatu karihin. Dhe ai çka të ka inati s'm ta nal riskun. Bonjë i thonë, a be filani, veç mundesh me kyr seri, kur gjatë tjetër. Veç mundesh me kyr syretin, ama jo me s'mundesh me përzit riskun Allahu xhelel xhelalu. Ka thënë alayhi salatu wassalam, wa inna Allaha bi'adlihi wa qistihi ja'ala ar-ruha wal faraha fi ar-ridha wal yaqin. Ka thënë alayhi salatu wassalam, Allahu me drejtsinë e vet e ka bo shpirtin dhe gëzimin në knatësi dhe bindje. Pra ku o vëzër ajo ajka e gëzimit njeriut, knatësi, kërë ka bindje. Ka thënë wa ja'ala al-hamma wal-huzna fi ash-shakki was-sakhat. Ka thënë dhe e kalon Allahu me drejtsinë e vet brengën edhe pikëllimin, ndyshim edhe në hidhnim. A keni pa vëzër ku njeri bindet ka bindje në riskun që ka i ka ardhë? Po që ta ma pas ka caktu Zoti, knaqët një qatar. A mundesh me paramenu kur ai menon se riskun që ka e ka morë, se ka morë sa duhet, du t'ala me morë. Pro sa t'ja dhënë Allahu sa duhet. Çka ban? Mërzitët, piklohet, i dhënohet. Allahu, pejgamberi sa thot, pidrejtësi o kjo. As po do mu binë që ta ka caktu Allahu, po, mërzitu. Andaj thot Ibn Hazmi rahimahullah, ai i cili nuk i bindet vërtetës, gatë ka mu mërzitaj. Për shembull, njëri që vëzë nuk bindet, për shembull, nuk bindet për një të vërtetë caktuar. Ai gat ka më mërzit. Thot Ibn Qayyim el-Jauziyja, është transmetuar nga pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam se ka thënë alaihi salatu wassalam, la turdiyanna ahadan bi sakhatillah. Mos e knaq asnjë njeri te idhnu Allahin. Hiç asnjë njeri mos e knaq te idhnu Zotin tan subhanahu wa taala. Wala tahmadanna ahadan ala fadlillah. Kur kujt mos i thuj faleminderit për diçka që ta ka dhënë Allahu. Kur kujt mos i falendero për diçka që ta ka dhënë Allahu subhanahu wa taala. Wala tadhummanna ahadan ala ma lam yu'tika Allah. Dhe kur kanë dhe as kanë mos e nënçmo për diçka që s'ta ka dhënë Allahu. Sikur që ndodh plot për njerëz vëllezër. Për rrogën që e marrë falenderon shefin, jo Allahu xhelel xhelal. Për bukën që e ha, thot, mos kanë këto, unë kështu dek për bukë. Allahu nuk ka listë aty falënderimit hiç. Zoti i vet xhelel xhelal që e ruan me bukë edhe me ha, nuk është në listë hiç. Ai të e falënderu shefin të shtëpia ka mund të shefi ka dek, i se di. Ki vazhdon me menuçi pa shefin zbahet kur gjë. Çështu kanë menuar edhe këtë ignorantët. Çështu kanë menuar edhe njerëz që kanë ndër nga faraonit, kanë thënë mos më kanë kena jesna pa bukë. Allahu xhelal ka myt, çmë ka dhuar tash, a hani wala po?